Mirëmëngjes, të nderuar deputet, të nderuar kryetar. Më mirë? Të nderuar kryetar, të nderuar deputet, mirëmëngjes, faleminderit për mundësinë për të shpjeguar buxhetin e vitit 2022. Së pari, në qoftë se mund të bëj një sjarim me një keq kuptim të ndodhur gjatë në vijim të Komisionit të Veprimtarive Prodhuese, ku ju keni qenë kryetar, ditën e premte, nëse mund të bëj vetëm një shpjegim për këtë kryetar, pa lidhje me buxhetin e këtij viti, dhe me një keq kuptim të ndodhur dhe me artikulimin e fjalës akademi. Së pari, unë në vijim të Komisionit, po kjo nuk është shfaqur në fakt, i kam kërkuar ndjes kolegës time për mënyrën si u drejtova, është pjesë e emocioneve dhe entuziazmit në të drejtën të mënyrës komunikimit mes kolegëve, po e kuptova që nuk ishte mënyra e duhur. Dhe tjetra, në lidhje me fjalën akademi, kjo është një eksperiencë që ne nuk e kemi shpikur, e kemi parë në disa vende të botës, Zvicra, Anglia, Spanja, kanë një qasje drejt zgjidhje së problemit të migrimit të njerëzve nga profesioni i blektorit, i bujkut, i profesioneve të vështira të bujqësisë, të cilët po përpiqen t'i adresojnë duke dhënë mbështetje për formimin e tyre për t'i angazhuar më tej në këtë profesione. Dhe e kemi konsultuar dhe me donatorët, në fakt unë që në periudhën time si drejtoreshe e Agjencisë së Zhvillimit Bujqësor dhe Rural, jam konsultuar edhe me Universitetin Bujqësor, po dhe me programet të ndryshme dhe me donatorë, si që thash, Gizi ka qenë një partner, ne kemi filluar që në 2018-ën të mbështesim stanet me infrastrukturën e nevojshme, me panele diellore, në mënyrë që të lehtësojmë jetën e këtyre profesionistëve në fushën e vetë, në zanatin e vetë, dhe është një program të cilin do të vazhdojmë të përforcojmë dhe të ndimojmë pikërish për të ruajtur traditën në fushat të tila. Dhe kjo nuk është vetëm e shprehur në blektori apo në zanatin e barinjve, po edhe në zanatet të tjera të fermerve të rinj që i bashkohen trupës së bujqësisë. Kështu që do kemi mundësi në vijim të shpalosim programin më tutje. Ky është sjarimi që doja ta bëja, se mendoj që ka pasur një interes edhe publik nga media. Dhe më tej po vijoj me prezantimin e buxhetit 2022. Dakor?